Të ndëruar të rishikues, për shëndetje, jurë mirë se ardhje në minutat e emisionit Mjeku pranë jush, ne takohemi sigurisht në një puntatë të re, të cilën kam kënaqësinë për temën që do flasim, për objektin e saj, është pikërisht tema e pediatrisë. Dhe na intereson shumë në fakt, sepse në çdo familje shqiptare ka fëmijë të vegjël të cilët duhet të kenë një shëndet mirë, dhe nënat dhe baballarët e tyre, kryesisht prindrit, por edhe gjyshet e gjyshërit duhet t'i kenë në kujdes në mënyrë që shëndeti i tyre si fizik, mendor, ashtu edhe social të jetë sa më i mirë stabilizuar. Për këtë qëllim kemi të ftuar në studion ton një mjek i cili ka një eksperiencë goxha të madhe në fushën e pediatrisë si specialist, por edhe si drejtues. Prej 45 vitesh ai operon në këtë fushë. Është zoti Dimitër Gjergo. Përshëndetje, mirë se keni ardhur, doktor. Përshëndetje. Do doja ta nisnim këtë bisedë në fakt me atë pyetje se çfarë është pediatria, kush është objekti i saj? Që nga pyetje shumë interesante. Pediatria është një degë mjekësisë, një degë madhe mjekësisë, e cila ka një objekt shumë të rëndësishëm. Ka mirëritjen e fëmijëve, ruajtjen e shëndetit të tyre dhe është një degë e cila ka një jetëgjatësi ose një krijim gati prej më shumë se 100 vjetësh. Pediatria merret me fëmijët nga 14 vjet e poshtë. Tek ne, ndërsa në vendet e tjera kanë deri në 18 vjet, që nga ngjizja e fëmijës dhe deri në moshën 18 vjet. Duke ditur që mosha e fëmijëve është një moshë mjaft vulnerable, mjaft e dëmtueshme, e prekshme lehtë, dhe u pa që kishte ndryshim fëmija nga i rrituri, sepse ka një ndryshim të madh. Fëmija nuk ka është një rritur i vogël, thuhet në pediatri, sepse fëmija ka një veçori të jashtëzakonshme. Ai në një periudhë të caktuar rritet dhe zhvillohet. Janë dy terma të cilat nuk e kanë të rriturit. Pra, që në konceptim dhe deri në moshën 18 vjet deri në fund të adoleshencës, fëmija ka këtë veçori. Ka rritjen dhe zhvillimin. Do të thosha që pediatria u krijua si domosdoshmëri, për arsye sepse u pa nga përvoja e mjekëve, nga eksperjenca botërore, që smundjet e fëmijëve kishin ndryshim nga të rriturve. Bile ato dhe brenda periudhës të moshës fëminore kanë ndryshim. Nuk është një lloj, një bronkopneumonia ose një smundje tjetër. Në moshën e neonatit, të postalindur, me një moshë 18 vjeçare. Pra, dhe brenda pediatrisë kishte një veçori. Dhe kështu që u ndje nevoja që të ndaje kjo disiplinë nga mjekësia e përgjithshme. Dhe pediatria nuk merret thjesht me ruajtjen e shëndetit ose me smundjet, por ka një objekt më të gjerë, sepse dhe koncepti shëndet ka ndryshuar tashi, nuk është shëndet do të thotë siç thuaj dikur që nuk je i smur. Jo. Shëndet do të thotë të jesh well-being, të jesh i mirë mirëqen. Dhe i mirëqen duhet të jetë qoftë nga ana mendore, fizike, emocionale, të mos ketë stres dhe atë të fundit fare që të jetë i shëndetshëm, të mos ketë smundje. Pra, ka një grupim për të qenë fëmija i mirë rritur dhe i mirë qenë. Dhe duke qenë vulnerabël, kërkon një mbrojtje, kërkon një ai nuk mund t'i realizojë dot ato rritjen dhe vetë, por do ndihmën. Dhe midis të gjitha tyre të shoqërisë është dhe pediatria, që është avokatja e ruajtjes së shëndetit të fëmijëve. Unë do t'jap një disa të dhëna statistikore që në botë ka nën moshën 15 vjet ka 28% të gjithë popullatës botërore. Dhe duke qenë 6.5 deri në 7 miliardë njerëz në botë, llogaritën që të ketë 28% të tyre i takon rreth 1.800.000 njerëz të moshës të fëmijëve, nga 0 deri në 18 vjet. Pra është një shifër shumë e madhe dhe këta kanë nevojë për shoqërinë, kanë nevojë për pediatrinë, kanë nevojë për shëndet, kanë nevojë edhe për gjitha gjërat e tjera që tha më përpara. Kur u nda
Pediatria. U nda para 100 vjetëve, thamë, dhe ajo nda si pasoj se duhet pa tjetër që të mereshin më hapër, sepse kishe shumë probleme të ndryshme nga ato të rriturve, patologjine e të rriturve. Dhe kështu që tani u diferencuan dhe problemet në pediatri janë jo vetëm brenda një kufiri shtetëror, po janë botërore. Janë botërore për arsye sepse shohim që kanë ndryrje në jetën dhe në shëndetin e fëmijëve. I kalojnë tani ato kufijt. Dhe mund të thoshim për shembull që diku bie një grip SARS për shembull në linjën e largme. Ne kemi frikë dhe këtu, ose kemi marrim masa përgatitore që të mbrojmë fëmijët nga kjo, ose tërmetet, ose dizastet e tjera, ose tsunami. E u pa që kishte ndryrje në shëndetin e fëmijëve, jo vetëm në ato regione që ndodhin këto, por në tërë botën. Dhe do të themi që kjo ndarje ka bërë mirë shëndetit të fëmijëve, për arsye sepse e shofim që ka një ndryshim, nëse në vit në shekullën e kaluar, bile në shekullën e 19, kishte një vdekshmëri jashtëzakonisht e madhe. Ishte nga në 1000 fëmijë të lindur, vdesin 200. Po ta dëgjojmë tani na duket gjë e tmeshme, por njerëzit që po na dëgjojnë kanë lexuar libra, kanë thotë që thonë edhe shkencëtarëve dhe artistëve të mëdhenj ka vdekur fëmijë nga difteria, nga fruti, ose nga smundje të tjera shumë të rënda. Dhe mirë po, a pas hapi, duke u krijuar pediatria, u krijuan kondita që të mirriten fëmijët dhe revolucion ka bërë pas viteve 50, ka bërë era e antibiotikëve. Sepse pas kësaja mund të themi që u rrit jetëgjatësia dhe shëndeti i fëmijëve. Bile, dhe ajo vaksinimi, zbulimi i vaksinave, është një akt mbrojtëse e cila bën që fëmijët të mirë rriten dhe të mos smuren nga disa patologji të cilat ishin vdekjeprurëse, s'kishte çfarë bënje. Thamë që kishte vdekshmëri të lartë dikur, dhe në Amerikë, për shembull, në vitet 25 ishte gati 75-80% për mijë vdekje. Nësa tek njerë në ato vite, është përmendë një shprejë që nuk ishte statistike. Po të uaj, apo shtohemi, apo po paksohemi në shqiptarë. Më pas, dhe tek ne u krijua pediatria, dhe është janë në ta themelusit e pediatrisë shqiptarë, profesor Bekteshi, Amdi Sulçebegu, Afrodita Gusha, edhe një grupë pin tjetër, që ishin, kishin mbaruar jashtetit. Më pas, u specializuan mjek në vitet 70 për të parë, specializant nga gjithë rrethet me një kurs specializimi 2-3 vjeçar dhe si thua u krijuar një bërtham pediatrike e cila tani vazhdon dhe vazhdon shumë mirë. Ndërkohë doktor, cilët janë faktorët që ndikojnë në ruajtjen e shëndetit të fëmijës, si mendor fizika ashtu edhe social të tyre? Besoj se ka disa indikatorë që na bëjnë ta sigurojmë këtë shëndet. Po. Kur thuemi pediatria, bile në këto faktorët që ndikojnë në rritën dhe mirëritjen e fëmijëve, pediatrinë dhe shëndetësinë e rreshtojnë në fundi. Dhe kjo duket pak interesante edhe për shikuesit. Por do të themi kështu që janë disa faktorë dhe midis të gjitha atyre faktorëve, i pari është faktori ekonomik. Edhe se janë ndarë bota në mënyrë kështu skematike që bota në zhvillim, bota e zhvilluar, bota industriale. Ato kanë një përparësi ndaj shëndetit të fëmijëve dhe një vend duket është aq i zhvilluar sa më pak të ulët të ketë vdekshmërinë dhe smundshmërinë e fëmijëve. Është tregusi shumë i madh, shumë significativ. Përveç ekonomisë, faktor tjetër të tjerë janë faktori social dhe kulturor. Këtu unë do të them në çik më pas, po njerëzit duhet të jenë të përgatitur, duhet të kenë një lloj kulture të përgjithshme për mirëritjen,
për ruajtjen e shëndetit, për masat paraprake edhe për ato më të thjeshtat. Tjetër, faktori mjedisor. Mjedisor është ekologjik, ekologjia, domethënë marrëdhëniet midis gjësë gjallë në ambient dhe aty pritësit ose faktorit njerëj për të mbartur sëmundje ose për të transmetuar. Disa kanë faktori klimatik dhe gjeografik. Disa vende kanë disa sëmundje, disa të tjerë kanë disa. Tropikalet kanë tjetër, ne kemi të tjera. Faktor tjetër janë disa veçori genetike. Për shembull, ka popuj të cilët kanë një numër më të veçantë të disa sëmundjeve trashëguese ose genetike. Dhe ne në vendin tonë, për shembull, ka zona e Shqipërisë së mesme dhe fushore prag bregdetit, ka një faktor genetik për transmetimin e disa sëmundjeve të gjakut, për shembull talasemit ose ato sëmundjet anemine mesdhetare. Po. Dikush nuk e ka, për shembull në Kosovë nuk ka këtë. Pra, ka është edhe ky ndër faktorët. Janë dhe resurset. Resurset, ato burimet për të mirë ushqyer fëmijët. Se u pa që përveç këtyre që po flasim ne, ushqyerja është një nga faktorët kryesorë. Po. Dhe ne kemi një vend që kemi shumë burime dhe kemi vend të mrekullueshëm, kështu që duhen shfrytëzuar ato burime. Dhe përveç burimeve agrokulture, të agrokulturës, ndikon dhe shëndetit tash, ai shëndetësia. Dhe shëndetësia, kur tam në fund fare, duhet të ketë një strukturë dhe ka një strukturë tani të mirë organizuar që nga konsultorët, që nga ginekologjia, obstetrika, pediatria, spitalet, pra ka një shtrirje të gjerë të fokusuar në shëndetin e fëmijëve. Po. Doktor Dimitri, në strukturën e sëmundshmërisë dhe vdekshmërisë në moshë fëminore, cilat janë shkaktarët kryesorë? Po. Fol pak më lart se kush ndikojnë. Edhe dikur kishte një strukturë tjetër. Tani në botë struktura e vdekshmërisë dhe ose e sëmundshmërisë së fëmijëve ka ndryshuar tepër. Nëse më parë vdesin fëmijët ose smureshin nga difteria, nga malaria, nga fruthi, difteria, diarea, dizenteria ishin ato faktorët kryesorë që çon në vdekjen e fëmijëve. Tani ka ndryshuar. Dhe përgjithsisht janë tre faktorë kryesorë që dhe ne në vendin tonë këto vitet pas 90-s po afrohet strukturave e sëmundshmërisë një lloj si në vendet perëndimore ose atyre vendeve përreth. Sëmundjet kryesore tashmë që zënë vendin e parë janë sëmundjet të aparatit respirator të frymarrjes. Domethënë që nga ato bronkitet e thjeshta apo faringitet, bronkopneumonit dhe ato zënë vendin e parë të sëmundshmërisë. Bile mund të themi që 50% të gjithë sëmundshmërisë zënë këto. Vendin e dytë zënë diarea. Diarea është dalje bark. Po. Dhe që ka origjinë dhe bakteriale, po shumica janë me origjinë virale ose me natyrë tjetër. Dhe treta janë sëmundjet e moshës së neonatit, neonat ose të porsalindurit. Aty, këto janë tre faktorët kryesorë të cilët ndikojnë në sëmundshmërinë dhe në atë vdekshmërinë e fëmijëve. Pikrisht duke njohur këtë faktor, ne aty veprojmë. Pak para viteve 90, ne do të thoshim që kishte përpjekje për atë pediatrinë, po ne që jemi pediatrë të vjetër, kemi bërë një pediatri shumë të vështirë. Dhe fjala e vështirë është kështu. Nuk e kemi bërë pediatrinë ose atë shërimin e fëmijëve në fëmijë të shëndetshëm, që usmur rastësisht, po e kemi bërë në fëmijë distrof dhe rakit. Të themi sinqerisht që kishte një fëmijë me nënë pesh në një përqindje gati 40-50% të fëmijëve, sidomos të fëmijëve 0 deri në 1 vit. Ishin shumë të nënshtyer. Aty ndikonte pastaj faktori imunologjik, sepse duke mos ngrënë proteina, fëmia kishte mbrojtje të pakta ose rakit,
ne kemi parë mosha pediatrike e imja, ne kemi parë fëmijë atrof dhe distrof të tillë sa kishte humbur kanë peshën 20 deri në 30% të peshës normale. Dhe të shikosh një fëmijë që me 30% të uljes të peshës, të mos e ketë peshën, është si një plak i zvogluar fare. Po, po. Ndërkohë, neve sot, a mund të flasim pikërisht për këto dy patologji cilat janë infeksionet, respiratora akute, çështje diarrea akute? Po. Të gjitha këto, po. Po. Është tema e gjerë, po unë, duke qenë këtu në emisionin tuaj dhe kam dëshirë të me qenë se është dhe periudha tashi që vjen dhe vera, po. Edhe kalojmë, kalojmë nga pranvera në verë. Në fillim të flasim për smundjet respiratore. Tham që zënë 50% të gjithë patologjisë të moshës fëminore. Gati 30% të shtrimeve në spital janë nga këto lloj smundje, nga smundjet e aparatit të frymarrjes. 30% prap është ajo patologjia respiratore që ndiqet nga shërbimi ambulator. Unë do të shpjegoj nga teleshefikusve dhe prindrëve të fëmijëve që kush janë këto smundjet respiratore, kush janë këto smundjet e aparatit frymarrjes, kush janë kryesoret e këtyre. Dhe duke i marrë një nga një, të themi disa nga problemet më kryesore, qoftë nga shenjat, qoftë nga mjekimi, qoftë nga parandalimi, edhe disa këshilla që ti kemi parasysh të gjithë për të ulur smundshmërinë e këtyre edhe njëkohësisht efektet negative të këtyre smundjeve. Në aparatin e frymarrjes bëjnë pjesë këto organe: unda, faringo ose pjesa prapa atyre bajameve, tonsilat, laringu është atje ku prodhohet zëri, trakea, tubi i që çon frymën në ajrin në mushkëri, bronket, bronkiolet, ato më të vogla fare, dhe njësia funksionale e mushkërive janë alveolat, është një disa qeskat vogla, shumë të vogla, mikroskopike, aty ku këmbehen gazet, aty ku vjen oksigjeni dhe del gazi karbonik. Tani, të gjitha këto organe formojnë atë që quhet sistemi i organeve të frymarrjes. Në të gjitha këto ka patologji të ndryshme. Edhe unë do ta filloj së pari me undën. Po. Shpeshherë fëmijët e vegjël, po dhe të rritur, po kryesisht fëmijët e vegjël, kalojnë rinofaringit. Rinofaringiti është ajo eftoma e zakonshme, rrufa që i thot populli, ose duhet i thon common cold, eftoma e zakonshme. Mirë, po nuk është një lloj si tek të rriturit, po është tek fëmijët ka një veçori të madhe. Sepse sa më i vogël të jetë fëmia, ai që kalon dhe lehtë, po mund të japë ndërlikime. Dhe nuk është qehet mirë, për arsye sepse zjerrin undët dhe fëmijët marrin frymë me undë dhe kur marrin biberon, ata e kanë të vështirë dhe nuk është qehet mirë. Ka një rritje të temperaturës, si mund të jetë nga 38 bile dhe 39. Fëmijët janë pak të agjituar, të eksituar, nuk bëjnë gjumë mirë. Mirë po, duhet ta dim që unda, fyti dhe veshët janë organet që kanë atë lidhjen me dystyre. Kalon nga faringu, nga pjesa prapa tonsileve, sekrecionet që grumbullohen në vesh dalen dhe derdhen aty. Tani, duke u inflamuar unda dhe pjesa e faringut, ai tubi që i lidh faringun me veshin, blokohet dhe fëmija ka dhimbje veshë për arsye sepse grumbullohet e sekrecionet. Ky nuk është otit purulent, ky është grumbullimi i këtyre sekrecioneve seroze. Ky nuk do antibiotik, ky do vetëm ato masat që pastrimin e undëve, rregullimin e frymarrjes dhe të tjera. Tash çfarë, sa vazhdon kjo? Ky common cold, ky i ftohtë me zakonshëm, kjo rrufa vazhdon nga 3 deri 4 ditë. Mirë, po prindit tani këtë duhet ta dinë. Duhet ta dinë që nuk është thjesht ajo temperatura që t'i shqetësoj. Duhet t'i shqetësoj diçka tjetër.
gjendja e përgjithshme e fëmijës, zbeja, frymarrja shpesht me mushkërit, me marrjen pjesë të traksit, të krerorit, edhe ngjyra, pamja. Dhe duhet bëj kujdes që kjo kalon dhe të mos përdorin antibiotik. Për këtë çështje antibiotike do flas pak më pas, më poshtë, për arsye sepse ka një abuzim të madh. Patologji tjetër është janë bajamet. Ose tonsilit, tonsilofaringitet që janë tani, që janë dhe bajamet të inflamohen edhe faringu, pjesa pas e fytit. Shumica e këtyre, rreth 70%, 80%, janë me origjin virale. Kur e themi janë me origjin virale, do të themi që dhe mjekimi duhet të jetë për gjendet virale. Mirë po, ka një kështu, një jo përputh shmëri për këte. Vjen prindi dhe thotë, ka bajamet, qërë antibiotiku të marë, ose jo vetëm kajtë po vjen farmaci i marim vetë, ose me këshilla, me shoqe, me këto, edhe abuzem të jesë zakonshëm me antibiotiku. Dhe bile, me që jemi këtu në emision, të thuet këshu, që lufta e tretë botërore është kjo, që lufta midis mikrobëve dhe antibiotikëve, dhe duke u përdorur pa kriterë, sidomos në vendet në zhvillim. Ato kanë krijuar rezistent të tillë sa këtë luftë në një ditë do ta fitojnë mikrobët. Dhe do jetë të mëshme për njerëzimin, jo vetëm për ne. Dhe ne në Shqipëri, sipas të dhënave dhe sipas gjithë atyre që lexojmë dhe shikojmë në media, jemi një ndër vendet që përdorim antibiotik më tepër. Tani bajamet janë tham, janë indë në brëndësi të gojës, të cilët kanë dhe ato funksionin e vetë, dhe kur inflamohen, ose kur pezmatohen, kur smurën, zmadohen, skuqen, dhe ka një fëmija, ka një temperatur të lartë, një ndjesi gërvishtje në fytë, dhe një shqetësim, prindja është i shqetësuar dhe e vizitonë. Tashi, tham që janë përgjithsisht janë virale. Nga si dalohet një bajame ose një tonsilit viral nga një bakterial. Këtu ka shumë rëndësi. Një tonsilit viral, që janë shumë lloj virusësh, janë nga adenoviruset, janë disa grupe që shkaktojnë të smundje, japin skuqe, por nuk japin një gjendje të përgjithshme shumë të rëndë siç e jep një nga bakteriet. Dhe dallimi është që krahas tonsilitit dhe faringitit ose bajameve, në smundjet virale ka dhe një shoqërim tjetër. Për shembull, ka skuqje të palpebrave, ka rinit, ka rrjedhje të undëve, ka koll, ka dhe në një vështirësi në frymarrje. Po ka këto është virale. Po. Po ka vetëm bajamet me qelb dhe të smura dhe limfanodet ato gjendrat poshtë mandibulës, poshtë nofës janë të zmadhuara, të forta, të dhimshme. Ky është tonsiliti ose bajamet nga mikrobët. Dhe mikrobi më i keq është streptokoku beta hemolytik. Ky është quajtur dinosauri i fytit, sepse përveç asaj që jep ndëlikime në momente kur është i smurë fëmija, mund të jap ndëlikime të pas një muaj, nefrit, smundjet me azotemi dhe me urinim me gjak të fëmijet, ose reumatizmën e vërtet, poliartrit reumatizmal, që është një patologji shumë e rëndë. Por, tani me erën e përdorimit të antibiotikëve, me rënjën e smundshmërisë së kësaj, do më thënë të streptokokut nga përdorimi dhe ndjekja me kriteri fëmijëve, ka rënë këtë dy smundje. Dalim pak të kë djerëja akute, thamë gjithë shka në lidhje me infekcionet respiratore? Jo, nuk e kemi të thamë, qësë unë do të thosha se ka gjithë shka më tepër. Pa tjetër, mund të ndalim dhe aty? Atëre, janë bronkitet, dhe bronkiolitet, bronkopneumonit dhe laringitet. Laringiti është një smundje që fillon papritur. Fillon
quhet smundje e orëve të vogla të natës. Fëmia ka qenë mirë, ka lojtur gjithë ditën, edhe kur çohet më njëherë nga shtrati me një zë të ngjirrur, me një koll lehtëse dhe me një vështirësi në frymarrje, në inspirim, në thithje, dhe duke ngushtuar nga edema e kordave vokale, fëmia me zi merë frymë dhe të rriqet kjo pjesa mbi sternum dhe dalohet sa për vjen në spital, që duke që nga kolla lehtëse për jashtë. Këta fëmi duhet të ketë kujdes, duhet të qohen pa tjetër në spital, aty oksigenohen dhe marrin disa preparate, po dhe këta janë me origjinë virale dhe nuk duan antibiotik. Pa. Sepse, po këta për e theksoj shumë disa herë, po në veçantik të, vetëm një loj laringiti, që është epiglotiti, vetëm ai do dhe është smundje shumë e rëndë. Unë kam 25 vjetë dhe shqyqyr që nuk kam parë, se është smundje e rëndë. Vetëm ai do antibiotik dhe do kujdes të madh. Nësa këto laringitet, këto trajtohen dhe më letë, por duhet në spital për arsye sepse mund të ketë bllokim të tillë, të cilat duhen edhe ndërhyrje në çikmë të përveç medikamenteve dhe ndërhyrje të tjera. Pa. Nësa me smundje me rend është bronkopneumonia. Bronkopneumonia është ajo që thamë ne që zesh kakun e parë të veshmërisë në fëmijët e vegjel. Ajo është virale dhe bakteriale. Duhet t'i themi teleshikusve që fëmijët në vendet urbane, në qytete, smuren nga 6 deri në 12 herë në vit. Do të thoni habi. Edhe ka prindër që thonë, o doktor, po mbeta në spital, ky fëmija im çdo muaj smuret. Po sipas kësaj po them unë që është në tërë botën, duke u smurë 6 deri në 12 herë, do të thotë njëherë në muaj të smuret ai. Po do smuret me smundje virale. Dhe këto smundje virale në perëndim dhe në këto vendet e zhvilluara nuk e japin as antibiotik, po bën vetëm kujdesin dhe nuk alarmuan. Pak a shumë të zakonshme, normale. Po, është gjë normale dhe duhet të kemi atë lidhjen me mjekun e familjes, sepse ai është avokati vërtet i se ai të njeh. Mirë, po ka një kalim tek ne ose një si të themi, një mos veprim të mirë ose një bashkëveprim të familjarëve me mjekun e familjes. Ai ka kartelën, ai ka ecurin, ai di gjithçka. Bile që aty duhet filloj ajo. Po. Nësa bronkopneumonit janë që më të vështira. Fëmija ka temperatur të lartë, ka vështirësi në frymarrje dhe është një nga treguesët se si diagnostikohet bronkopneumonia. Nuk është ai stetoskopi që vëmë ne, se populli e di që javuri atësi dhe e diagnostikoj, jo. Ajo është, bile spatula, është ka blera po ai sa dhe ajo që hapim gojen, sa dhe stetoskopi. Është thjesht kontroll. Por ka klinikën, ka ta marrësh në kompleks atë dhe është intuita dhe analiza dhe konkluzioni që nxjerr mjeku duke pyetur dhe duke ekzaminuar. E para në bronkopneumonitë është rritja e shpeshtësisë së frymarrjes. Bile është kaq e vërtetë kjo sa dhe vendi jonë është futur në një program nga Organizata Botërore e Shëndetësisë për program për kontrollin e smundjeve respiratore dhe atje thuhet kështu që ndonjëherë është më signifikative, më treguese shpeshtësia e frymarrjes sesa dhe radiografia në momentin e parë. Një fëmijë që është nën 3 muaj dhe ka frymarrje nën mbi 60 dyshon patjetër për bronkopneumoni. Një fëmijë që është 3 muaj deri në 1 vit dhe ka frymarrje mbi 50 do të dyshosh për bronkopneumoni. Mbi një vit, po e ka mbi 40, bronkopneumoni. Tani si matet frymarrje, njerëzit duhet ta dinë. Është gjë më thjesht. Nëna njëherë e shikon lëvizjet e krahërorit, merr atë orën edhe e mat për 1 minutë. Frymarrja në fëmijët matet për 1 minutë. Asnjëherë për 15 sekonda, siç matet pulsi në të rriturit e këto. Por për 1 minutë për arsye sepse dhe brenda 1 minute fëmia në një rri pa marrë frymë dhe ti se nxjerr tamam. Një frymarrje e shpeshtë është tregues për mundësinë e një bronkopneumonie. Përveç këtyre, është temperatura, shkolla, ajo refuzimi për të marrë ushqimin dhe ato ekzaminimi që bën mjeku me të. Këta fëmijë që janë me bronkopneumoni duhet të
të trajtohen nga mjeku pediatër dhe mundësisht për ato që të kanë kondita jo të mira në familje, që nuk kanë kujdesin e dur, që janë shumë fëmijë, që janë në nivel ekonomik jo të përshtatshëm, duhet patjetër të shtrohen në spital dhe të shtrohen, të ekzaminohen dhe të ndiqen pastaj nga mjeku i familjes. Po, po. Dalemi tani tek diarrea akute, besoj se tam gjithçka për infeksionet respiratore. Përgjithsisht tam gjëra për infeksionet respiratore, po dhe diarrea. Diarrea akute është një patologji e dyta që ndikon në smundshmërinë e fëmijëve. Më parë ajo ka pasur në situash origjinë, etiologji më tepër bakteriale, ishin dizanteria, ishte ajo që bënte kërdin dhe jepte patologje shumë të rëndë. Dizanteria, bile edhe para 30-20 vjetëve, ka pasur dizanteri të formave toksike, aq të rënda sa dëmtohesh edhe sistemi nervor, jep të vdekje, dhe dizanteria është ende problem në qoftë se nuk merren masa për të parandaluar. Çfarë është diarrea? Ose çfarë është barku? Diarrea quhet dalja e shpeshtë e materiale fekale mbi 4 herë dhe të jenë të ushme. Është duke dalë shpesh dhe duke qenë të ushme, shtohet peristaltika, dalin bashkë me materiale fekale, në fillim dalin dhe elektrolit ose ato përbërësit kryesor të gjakut, të plazmës, natriumi, kaliumi, edhe elementet tjerë, edhe ajo që është më rëndësishme, del uj, umbet uj. Prapë këtu do themë diçka për prindrit. Thot, po ajo s'ka ngrenë, ka dalë, po që të dalë jashtë, ajo s'ka ngrenë, jo. Ajo del jashtë edhe kusa, për arsye barkë, për arsye sepse në zorën e fëmijës, ose në zorën e njeriut, qarkullojnë të kiritur për shemë 7 litra lëngje, në zorë, ato nga plazma, nga gjaku, në përmjet proceseve biologike në zorë, dalin në zorë lëngjet, dhe për të rrithitur prapë me ushqimet që rrimarim ne. Tani, këto 7 litra, e lu mësket nga në, po që se del jashtë, po umbën ato 7 litra të thajat fare. Dhe kryesorja në diaretë dhe në barkun është umbja e lëngjeve, e ujtë, dhe dalja e ujtë dhe elektrolitve bën që fëmija të dehidrohet, do më thënë të ketë mangësi të ujtë dhe umbje të ujtë. Dhe mjekimi kryesor është jo dhënja antibiotikëve, se vinë, sidomos këto që janë çik gjëra si të kamur kështu, roçafin thot ai dhe merr dhe për bark. Edhe s'duhet të bëj. As është e kundërindikuar. Duhet të themi prindërve, mendojë në mirë dhe mjekve, kërë e jepni atë antibiotikun për diaren. Për diare, jepen lëngje. Dhe tresoli është, aju është një zbulimet më të mëdha në pediatri, sepse ka atë përberjen e ingredientët, atë përberësit që ka tresoli, i ka të tilë që të bëjë mundëson në zorë për të thithur glukoza dhe për të thithur këto mikroelementet ose elementet të elektrolitët. Dhe aji duhet jepet me kujdes dhe si duhet t'i dhenë, se prapë nuk e dinë. Ka tresol është me emrat të ndryshme, a diarit për shemë, ose po unë them, do them tresol. Aji jepet në këtë mënyrë, në çdo 5 minuta ose 10 minuta një lukë çaj, dhe sasia është kjo, ta dinë që për një të dalë jashtë, duhet të pi 50 ml një fëmijë i vogël. Një fëmijë 0-1 vit, 50 ml. 50 ml është një filxhan kafe. Tani, tresolin e përgatit në 200 ml, ose në një gotë ujë, ose në një litë ujë, po për të dhenë, duhet të dhenë, për shdo të dalë barkë, duhet të pi 50 ml, drejnë në 100 ml, kër është qikë një rritur, sepse aqë lëngje umbet fëmija, në diare. Dhe kjo e zvëndëson, le ta temi në një mënyrë. Po nuk e zvëndësove, është si pun bile në këto, kur u ashpegojmë prindrëve ose njerëzve, nëzirë një misrë, një bimë misrë, edhe kur
del jashtë fëmija i bjen ato fletët. Pa. Dhe kur japin tresol, fillon në gjallëroat. Do të thënë, kjo është mjekimi. Krasim, dhe ndikon edhe këto endrogermina ato që bajnë ato florën bakteriale të zorëve, por kryesoria është lëngje. Edhe në spital kur e shtrojmë neve, e shtrojmë për të futur ato solucionet intravenoz. Iku ajo kohë kur më parë kishte një koncept kë, i ke hedhur gjë brenda, i ke hedhur antibiotik, s'ka në protokollet e diareve është që pa të pa antibiotik. Por do të themi kështu, prap duke thënë prindërve dhe nenave të cilat kujdesen për fëmijët dhe duhet të normalisht ishin shumë të rëndësishme në këtë duhet momente. duhet të vijnë të kujdesshme. Për shembull, duhet të shikojnë të dalat jashtë. Të mos e bëjnë atje në vrimë kur i themi ne, po të shikojnë në uturak dhe të shikojnë. Po qëse ka qurra mukus i thon, po qurre dhe gjak në diare, atëre do dyshojmë për infeksion bakterial. Atëre përdoret antibiotik. Po s'ka qurra e gjak, le të jetë edhe 40 ke temperaturën, le të ketë dehidrim, vetëm lëngje, vetëm solucion. Nëse si merr dot nga goja se vjedh, atëre sillet në spital, bën ato infuzionin dhe i japin nëpërmjet rrugës venoze. Po. Dhe rruga venoze jepet për 1-2 ditë, pastaj duhet të kaluar nga goja. Ndërkohë, doktor, ju jeni me një eksperiencë shumë vjeçare, sigurisht në këtë fushë të mjekësisë, duke u marrë me fëmijët, duke u kujdesur për shëndetin e tyre, sigurisht që neve prekëm pak a shumë disa këshilla për parandalimin e këtyre sëmundjeve për nënat, prindërit, kryesisht për fëmijët e tyre, ndërkohë që specifikisht çfarë mund t'i themi tjetër? Atëre, ardhja e një fëmije në familje është gjë e mrekullueshme. Po. Dhe luma e hyqesh ne. Tani, përveç kësaj që bësh nën dhe bësh prind, duhet që pa tjetër të miritësh dhe të mirë kujdesësh. Shikojnë shumë filma, shikojnë Paloma, shikojnë telenovela, po si kur të arzonin pak kohë për të mësuar, sidomos në periudën kër janë gra shtazane, për të mësuar për të miritur fëmijë. Se shofim bejnë dhe gabime, do më thënë, që janë domës dëshmërisht e evitushme. Një fakt të themun, e lidhin akoma fëmijën kopanes. Fjala kopanes është që ta lidhësh kështu dhe gjoja se do bëhet të mos shaloj. Po. Është e kundërta, se duke u lidhur këtë kelku del këteja dhe çalojnë. Bile ato popuj që i mbajnë fëmijët në një çantë me këmbë të hapura, nuk kanë çalamandë. Për shumë kinezët i mbajnë këshu fëmijit, ose këtu kene këto shosharë që i themi neve, ata i mbajnë dhe ata nuk ka shosharë të qaloj, sepse e apë kemët. Pra ju thoni që janë të këshilushme edhe ato... Duhet, midis shalve, duhet i verë të më të trasha, dhe ajo diagnostikohet të shiqerë të fare. Që në maternitet diagnostikohet një fëmi që ka displazi, që ka mundësi që të qaloj. Dhe atëre... E verifikoni shpejt ju në momenti që në maternitet, ka 2-3 shenja që i kanë zbuluar shkenstarë të ndryshme dhe u rekomandohet nenave që të venë pelena më të gjera, së pakut 3-4 muajt e parë, dhe ai vendos e krijon vetat të kokën dhe gropën ai koska. Po. Pastaj kjo kaq me pelena dhe kështu ai shërohet pa kosto. Ndërsa pas një viti, nëse nuk e shkapur dhe ashtu, kushton shumë dhe mbetet sakat. Tjetër, do të thoshim nenave që për këto dy lloj smundje, diarenë dhe bronkopneumonitë, këto të bëjnë kujdes. Dhe e dyta, më sulmojnë të përdorin ilaçe për ulje temperature, pa kriter. Duhet ta dim që janë dy ilaçe për ulje temperature, paracetamoli dhe ibuprofeni. Të tjera, këto janë kryesoret. Dhe këto duhet të përdore me kriter. Sigurisht edhe me këshillën e mjekut, jo pa konsult. Domosdo. Por, e përdorin paracetamolin, apo këto ilaçe për ulje temperature, që në temperaturën 37 gjysmë. Deri në 38 gjysmë, 39, organizmi e ka pjesë të luftës së vetë temperaturën ndaj
një agenti që ka hyrë në tre. Vetë mos alarmohen, thoni ju. Duhet pa tjetër të lesh 38 gjysmë, në përëndim e len 39, po ja, po, në, do më mbi 39 jepe dhe ilaç për ulje temperature. Dhe ajo fjala që thonë, po mirë thonë, po unë kam frikë se mos i vete 40, jo nuk vete 40. Janë shumë të rralla smundjet që vjen mbi 40.6, mbi 40.6 është janë ato patologjit të cilat kanë janë mikrobiale që kanë janë të vështira. Ndërsa bile nenat janë aq të alarmuara sa e kishte temperaturën e kishte 40.3. Po pse thua 40.3 dhe nuk thua 38.7? 39.7. Sepse 40 është alarmante. Kush do të dëgjon? E dëgjon ai edhe për këtë i përdorin paracetamol në doza të larta. Në Gjermani, transplantet në fëmijët kryesisht kanë qenë nga aksidentet, nga marrja e transplantet e mëlçisë, nga marrja pa kriter ose mbi dozë të paracetamolit. Të paracetamolit. Po, kështu që duhet patjetër dhe këto duhet doza. Duhet ta dinë. Bile atë fletën që tani fatmirësisht shumë medikamente janë në Shqip dhe duhet ta japë sipas kritereve që thot fleta, të mos e hedhi fletën, ta lexoj, edhe ta jap sipas kilogram peshës. Po. Ashtu. Tjetër, ushqyerja është një nga kriteret më kryesore. Mhm. Unë do të thosha nenave dhe është gjë më mrekullueshme, ajo marrëdhënia nen fëmijë është gjiri, dhënia e gjirit. Sepse aty bëhet lidhja afeksionit gjitha këto dhe deri në 6 muaj dhënia e gjirit është e domosdoshme, është ushqimi më domosdoshëm dhe i pazëvendësueshëm. Pas 6 muajve është domosdoshmëri prapë për të shtuar produkte të tjera. Mm-hmm. Po deri në 6 muaj. Dhe duhet të bëjnë her pas here një kontroll, një check-up për anemit hipokrome, për anemit nga mungesa e ekurit. Patjetër për arsye sepse dhe kjo patologji është jo shumë e shprehur në krasim më parë, po ndodhë. Nuk kushton asin gjë, një egzaminim dhe një marje suplement e ekuri shërohet për njështë. Dhe këta fëmijë qarë kanë këta? Këta fëmijë që kanë munges, anemi nga mungesa e ekurit, mbajnë ato ushqimin në gojë, nuk e kalojnë, grinden, shqetsohen, sa marjen e ekur, që u japjo në, qetsohen dhe marjen dhe. Dhe vitamina D. Vitamina D është një ndër këto produktet që i qumshi i nenës nuk e ka të plot, jo i nenës në Shqipëri, por në tërë botën, dhe jepen 2.800 unitet vitamin D çdo ditë në tërë botën. Në vendet tek ne, duhet më parë bëheshin injeksione, po s'kishte mundësi, ndërsa tani një nenë kujdesshme me 2 pika, ajo i dhet në gojë dhe thithet që aty lart dhe mos dëgjojnë disa që thonë e heq barku nga ajo. Ajo u thit që në gjuhë e heq barku. Tjetër, gjithmonë afeksion ndaj fëmijës. Do të thënë dashuri. Dashuri po s'ka nënë të mos e doj fëmijë, po t'ja shprej. Mm-hmm. Se ajo do, po duhet t'ja shprej. Edhe të mos e tremin me doktor. Se ka nëna dhe që këtu duket e fjala civilizim. Ka nëna që i thonë, mos qaj se rafun doktorin, e vrasun doktorin. Po thua e kemi gjanë doktorin. Kjo është e vërtet. Është shumë e vërtet. Nërsa për mjekët do thosha, unë vërtet për mbyllat e karierën tim si pediatër, po sa më shumë kohë kalon, aq më shumë të ndërgjeshëm bëhemi që jo shumë ilaçe në recetë. Mos e kalojnë atë recetën verte, mos thot prapa, kthej prapa recetën, dy ilaçe, dy më kryesore. Dhe ajo që është më e rëndësishme në pediatri është marrëdhënia mjek me prindin e fëmijës. Nuk duhet të ndahet, sepse fëmija ashtu siç ndryshon për mirë, ndryshon edhe për keq. Dhe duhet me atë mjek që fillon, mjekun e lajës, ta informoj atë, se të, po ajo s'më bëri gjë, se ka të më, duhet ta informoj, sepse ai duke informuar, rimer masat të tjera, edhe e shëron fëmijën dhe vend kujdesin e dur. Dhe shëndetje është më i mirë, më i plot dhe më i kurueshëm, pa diskutim. Doktor Dimitër, ishte vërtet kënaqësi që nda me të gjithë rishikuesit tan disa këshilla shumë të vlefshme mjekësore, sigurisht për mirëritjen, mirëqenien e fëmijëve, si në aspektin mendor, fizik, por edhe social dhe afeksionues. Atë që tham, të qenit mirë.
Po, të qeni të mirë, të qeni të mirë për fëmijët. Unë të falenderoj shumë që thatë gjithçka në studion tonë. Edhe unë falenderoj studion tuaj, sepse kam erdhur dhe erë të tjera këtu. Dhe bashkë me komunitetin që na dëgjuan, unë do kisha dëshirë që dhe mjekë të tjerë pediatrë të vinë dhe të japin opinionet e tyre për nenat dhe për ata bebet e tyre. Shumë faleminderit. Të nderuar të rishikues, ne këtu e kemi përfunduar emisionin Mjeku pranë jush. Ne bashkë biseduam me mjekun pediatër, i cili është 45 vjet në detyrë si mjek pediatër specialist, por edhe si drejtues, me zotin Dimitër Gjergo. Faleminderit të gjithëve që na qëndruat pranë dhe në këtë emision. Besoj se kemi qenë interesant dhe të vlefshëm në dhënien e disa këshillave kryesisht për prindërit dhe fëmijët e tyre. Ndajemi këtu bashkë, mirupafshim.